Nëmi të vendosur të kundërshtojmë me gjithë instrumentat që një opozit parlamentare ka këtë liqë, këtë pseudo-reformë. Por, në seancën e nesërme, dëshirojmë të jemi dhe zëri i atyre që kanë folur, kanë shkruar, kanë dalë në përsheshtet e protestave, dhe që nuk janë dëgjuar. Ndaj, do desha ta nisë këtë tryezë, duke u dhënë mundësin gjithë se cilit për jush, për të shprehur jo thjesht para njëri tjetrit, por para publikut shqiptar, cili ka drejtën të di të vërtetën ashtu siç është, për te i lajë lulleve të propagandës, demagogjisë, apo përpjekjes për të mbytur me vapën e korrikut çdo debat për këtë reform, për këtë pseudo-reform, për këtë ligj, i cili do të ketë një impakt të menjëhershëm negativ mbi mijëra e mijëra familje shqiptare, do të ketë një impakt negativ mbi qindra mijëra pjesëtar të brezave të rinj, nëse kalon kështu siç është. Një reform pra e cila nga njëra anë premton atë që të gjithë dëshirojmë, minimizimin deri në shuarje të fiktivitetit, të cilësisë ulët, në mosimdhënie të klientelizmit, si plehu mbi cilin ngrihen fidanet e diplomave falso dhe diplomave të blera, por nga ana tjetër, me skemën që propozon, rrezikon ta uniformizojë këtë klientelizëm duke shtrirë tashmë edhe në universitetet publike kompetencat të cilat me ligj dhe me tendencë politikbërje kanë shkuar drejt decentralizimit dhe autonomisë universitare, tashmë në modelin e njohur dhe të aplikuar në fushat ndryshme të jetës në këto dy vite, do të centralizohen në duart e një kryerektori të Republikës, që do të jetë vetë zoti kryeministër, cili do të vendos me shumicë dërmuese se kush do të ulet në bordet e ndryshme të administrimit, të akreditimit, e të mbikëqyrjes, duke i paraprirë kështu çdo shansi, çdo mundësie për një vendimarrje më afër grupeve të interesit, pra më afër studentëve dhe pedagogëve.